CC Design dhe Inovacion, kuzhina modulare Melody, për 2 ditë në shtëpi. Bëje çdo moment gatimi një përvojë mrekullueshme. Baumarket, bau shambull. Ndërruar shikues, mirëmbrëma, jeni bashkuar kështu drejt për drejt me televizionin 7, me edicionin qendror të lajmeve të orës 19:30. Këtë edicion të kësaj dite të fundit të javës e nisi me arrestimin e një burri në Zubin Potok, i cili u kap në flagrancë, duke dashur ta dishte një lokal. Ai ishte pronë familjarëve të gruas së tij dhe dyshohet se këtë akt tentoi ta bënte pas një mosmarrveshje që pati me të. Përveç se u arrestua, atij u bastisë edhe shtëpia e u gjetën edhe disa pajisje ushtarake, por edhe disa të kriptovalutave. Rreshjet e borës bën që qetësia të mbizotrojë afër kuvendit komunal të Zubin Potokut. Megjithatë, ka qetë, orët e fundit të së shtunës nuk kishin në një lokal afër saj. Kjo pasi që një person dëshironte t'ia fuste flakën atij. Kurse i dyshuari u arrestua me njëherë nga policia e Kosovës, ai gjendej pranë vendit ku edhe ndodhi ngjarja. Gjatë arrestimit të tij u kapën shishe plastike e mbushur me benzinë e modifikuar si koktej molotovi dhe dy shkrepse për ndezje të zjarrit. Këto veprime dyshohet të i ketë bërë një person dhe familjes së gruas së tij si pasojë një mosmarrveshje paraprake me të, pasi që ke fundit ishte larguar nga shtëpia dhe kishte shkuar të jetoj në familjen e vet. Por zyrtarët e policisë së Kosovës angazhimin e tyre nuk e ndalën vetëm me arrestimin e tij. Ata bastisën edhe shtëpinë të dyshuarit, ku gjetën një sasi të madhe të armatimit e pajisjeve të kriptovalutave. Në shtëpinë të dyshuarit janë gjetur dhe sekuestruar një radiolidhje, një uniform ushtarake, dy pllaka të antiplumbit, një pal trener kamenjolla gjakusi dhe 22 aparate për prodhimin e kriptovalutave. Prokurori kujdestar ndaj të dyshuarit ka caktuar masën e ndalimit për 48 orë për procedurat të mëtejme ligjore. Ky arrestim në veri të Kosovës nuk ishte të bënte me ndonjë problem ndërtnik. Për fat të mirë, në ato pjesë të vendit, situata tash disa javë është e qetë. Kështu po e sheh dhe komandanti i KFOR-it Ogzan Ulu tash, i cili përkundër që në veri nuk po ka tensione, ka thënë se situata atje vijon të mbetet e brisht. Ulu tash tregoi gjithashtu se kanë 4 fishuar trupat e KFOR-it në veri dhe kanë 3 fishuar edhe numrin e patrullave. Komandanti i KFOR-it ka shtuar gjithashtu se në Kosovë do të qëndrojnë për aq kohë sa të jetë nevojshme në përputhje me mandatin e OKB-s. Ai tha se dialogu është e vetmja rrugë drejt paqes dhe stabilitetit të qëndrueshëm. KFOR-i vazhdon të krijojë një kornizë sigurie, e cila është e nevojshme që dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të përparojë me ndërmjetësimin e BOE-s, që është e vetmja rrugë drejt paqes dhe stabilitetit të qëndrueshëm në të mirë të gjitha komuniteteve dhe stabilitetit rajonal, ka thënë Ulu tash. E pikërisht në një vendkalim kufitar në veriun e vendit, sot një polic ka vdekur në vendin e tij të punës. Rasti ka ndodhur në pikën kufitare në Jarin. Polici, tani më ndjer, ishte duke kryer ndrimin e natës kur u gjeti vdekur nga kolegët e tij. Vdekjen e tij e ka konfirmuar ushtruesi i detyrës së drejtorit të policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani. Është gjetur i vdekur pas orës 7 të mëngjesit. Ka shumë gjasa që vdekja të jetë natyrale. Varrimi i ndjerit bëhet nesër, ka thënë Elshani. Kurse në orët e para të së dielës, më sakt në orën 1:25, një person ka raportuar në polici se derisa po lëviste në rrugën Peirozhaj, vetura e tij është goditur me plumba. Rasti është duke u hetuar si tentim vrasje. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Peës, Fadil Gashi, ka thënë për televizionin 7 se policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe se ka pasur dëshmi se aty është shtën me armë zjarri. Ndërkaq nga deri më tani, dy persone janë ndaluar me urdhër të prokurorit. Këtë e konfirmoi zëdhënësi i prokurorisë themelore të Peës, Shkodra Nikshi. Dy persone janë ndaluar me urdhër të prokurorit të shtetit për veprën penale vrasje e mbetur në tentativë, ka thënë Nikshi. Policia ka njoftuar se është arrestuar edhe një dyshuar i katërt për vrasjen e Liridona Demajt. Televizioni 7 ka qëndruar sot në vendlinjen e tij, por familjarët e tij kanë qenë të paqasshëm. Në anën tjetër, i dyshuari kryesor për këtë rast që ndodhet prapa grilave, Granit Plava, është tentuar të sulmohet në burg. Siç tha nga shërbimi korrektues, eskalimi i situatës u parandalua nga stafi i institucionit.
Kjo shtëpi në Novosel të Gjakovës, mbrëmjenës së shtunës, ishte cak i policisë. Pronari i saj Tom Dodaj është arrestuar në ndyshimin se është përfshirë në vrasjen e Liridona Ademajt. 49-vjeçari dyshohet se ka furnizuar me armën e krimit Naim Murselin dhe Granit Plaven, mbrëmjen e 29 nëntorit. E pikërisht të shtunën, policia e krimeve të rënda ka bastisur shtëpinë e tij, ku edhe ka sekuestruar një armë të gjatë. Lidhur me rastin, është identifikuar dhe arrestuar edhe një i dyshuar mashkull kosovar. Gjatë kontrollit në shtëpinë të dyshuarit, është gjetur dhe sekuestruar një armë gjuetie dhe 5 fishek. I dyshuari me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Për arrestimin e Dodaj të djelen familjarët e ti në fshatin Novosel të Gjakovës nuk deshten të japin sharime. Televizioni ka tentuar të marrë edhe një sharim nga familjarët e Tom Dodajt, mirë po të njëtit nuk kanë dashur të flasin para kamerës. Ndërkohë, dyshuari kryesor për vrasjen e Liridona Ademajt, Granit Plava, të shtunën ka qenë cak i një tentim sulmi gjatë qëndrimit në burgun e sigurisë lartë në Dës. Lajmi është konfirmuar edhe nga drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës, Ismail Dibrani, i cili ka theksuar se gardianet kanë ndërhyrë me kohë. Në momentin kur kanë tentuar të burgosurit më sulmu, stafi ka reaguar më njerë dhe ka parandaluar konfliktin, nuk ka raje, ka pasur tentim sulm sepse është burg dhe rasti është indieshëm. Presioni opinionit ka qeni mav, mund të ketë kërsnime, tentim për sulm, por as njerë nuk ka pasur kontakt fizik. Edhe për këtë tentim, ne do të themelojmë komisionin hetimor dhe do të dalim e rezultate konkrete. Dibrani ka bërë të ditur po ashtu se i paraburgosuri ka tentuar ta dëmtoj batanien në dhomë, por që nuk ka pasur elemente se ai ka dashur ta lëndoj veten. Ka pasur një tentim nga i burgosur për ta dëmtuar batanien në dhomë. Në momentin që është hetuar, stafi ka arritur dhe ka larguar batanien nga dhoma dhe është zëvendësuar. Nuk ka pasur as tentim për vetlëndim e as vetvrasje. Në momentin që është vërtetuar se batania është dëmtuar, reagimi ka qenë i menjëhershëm nga stafi, sepse këta persona po trajtohen me rrezikshmëri të lartë. Niveli i sigurisë është ngritur. Drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës ka mohuar gjithashtu se Granit Plava ka pasur mundësi të ketë kontakt me Naim Murselin e Kushtrim Kokollën. Ai ka njoftuar se tre të dyshuarit, Murseli, Plava e Kokolla, janë shpërndarë në për institucionet të ndryshme. Vrasja e Liridona Ademajt më 29 nëntor ishte një tragedi që përveç në Kosovë bërë jehon ndërkombëtarisht. Për këto vit, ajo nuk ishte viktima vetë me grua. Gjatë 10 muajve të parë të viti 2023, u vranë edhe 3 gra. Kurse në anën tjetër, nga bi 2180 raste të dhunës në familje, e psuan në format të ndryshme mbi 1700 gra të tjera. To janë statistikat policisë e Kosovës. Liridona Ademaj ishte vetëm njëra nga 3 gra që u vranë gjatë vitit 2023 në Kosovë. Krahas tyre, gjatë kësaj periudhe janë vrarë edhe 2 persona të gjinisë mashkullore. Kurse për vetëm 10 muaj, në familjet kosovare janë evidentuar mbi 2180 raste të dhunës në familje, gjatë të cilave viktima kanë qenë kryesisht gratë. Këtë e tregojnë statistikat nga policia e Kosovës. Gjatë periudhës janar të tur 2023 janë evidentuar 2186 raste të dhunës në familje. Viktim të këtyre rasteve kanë qenë 1763 femra dhe 497 meshkuj. Kanë ndodhur 4 raste vrasje e rënd, në këto 4 raste janë evidentuar 5 viktima, 2 meshkuj dhe 3 femra. Se si vjen deri te ky numër i rasteve të dhunës, është drejtori i Qendrës për Punë Sociale në Prishtinë, Vebe Mujku, distan disa arsye. Kote e fundit po shohim që faktori përdorimi i alkoolit, e sidomos përdorimi i substancave narkotike, duke përfshirë edhe krizën ekonomike, papunësinë, të gjitha këto ndikojnë që mbrana një familje të fillon si shkas që të ndodhë një shkak. Dhe pas shkasit e kemi shkakun dhe për pas shkakut e kemi edhe pasojen. Prandaj kemi edhe raste të shumta. Një interpretim për këtë e ka edhe neuropsikiatri Samir Xhipi. Në momentin kur ata jesin, pa substanca me cëllat abuzojnë, mbesin pa parë, atëherë jo ndonë shumë antarët e familjes. Edhe kjo në dhunë nuk mund me undalë, derisa nuk mirët një hap për trajtimin e tyre.
Ndryshe këtë të diel ka përfunduar edhe fushata 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. E pikërisht në përmbyllje të 16 ditëve të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore, Ministria e Drejtësisë Arblena Haxhiu përmes një videoadresimi tha sot se dhuna nuk do të normalizohet. Ministra gjithashtu shpreh se do të vazhdoj puna për mbrojtjen e jetëve të grave. Ndjekim një pjesë të këtij adresimi të zonjës Haxhiu. Si ministre e drejtësisë jam tej të shqetësuar me rastet e dhunës dhe rastet e femicidit. Prandaj ju njoftoj se nuk do të ketë ceremoni përmbyllëse, por do ta vazhdojmë edhe më fort punën, sikurse edhe koordinimin ndër institucional me qëllim të mbrojtjes së jetës dhe dinitetit të vajzave dhe grave në vendin tonë. Fushatën e hapëm para 16 ditve dhe gjatë gjithë këtyre ditve kemi realizuar mbi 80 aktivitete gjithandej vendit. Përveç takimeve të shumta që i kemi mbajtur në komunitet, tryezave e diskutimeve, shfaqeve, filmave, gjatë kësaj fushate kemi realizuar edhe dy çështje shumë të rëndësishme. Masën ekonomike për punësimin e të mbjetuarave të dhunës në familje dhe programin e parë për rehabilitimin e dhunuesve. Të dashur qytetar, ndërgjegjësimi kolektiv si shoqëri dhe efikasiteti institucional me përkushtim dhe profesionalizëm do ta bëjnë Kosovën një vend më të mirë e më të sigurt për çdo vajzë dhe grua. Si qeveri, nuk do të lejojmë një shoqëri ku dhuna shihet si diçka normale. Pra dhuna nuk do të normalizohet. Beteja për ta eliminuar dhunën me bazë gjinore është e përditshme, e përhershme dhe qeveria jonë është në ballë të saj. Qëndrojmë të bashkuar në këtë kauzë të drejtë. Do të kalojmë tani në çështje të tjera. Në fshatin Botush të Gjakovës, tash e 4 muaj, banorët po përballen me një problem që ndërlidhet me rrymën elektrike. Intensiteti i ndryshëm i saj po rezulton me dëme, duke ia djegur pajisjet e madje njërit i mori flaka dhe shtëpia. Si shenjë pakënaqësie, ata nuk po lejojnë leximin e orëve të rrymës nga inkasantët. Intensiteti i lartë i energjisë elektrike ju la pasoja për shkak të ndryshimit të vazhdueshëm të tij. Dy javë më parë shtëpia Gazmend Zajmit në fshatin Botush të Gjakovës mori flak. Kam qëllun në gjumë, së bashku me grua me djallë, edhe ku jëmë dalë e kom një që ka jërë të shkrumit, edhe me ndova që mos u djek diçka në shpi, ku më ndej, ku hirë dhe ma poshte, pa që është shumë ma shumë, ku dole jashtë, pa që e që shkom pakallë komplet pjesa e jashtme e urs. Ndryshimi intensitetit të rrymës ndikoi që të gjithë banorët e lagjës Zajmi si shenjë pakënaqësie të ndërprejnë leximin e orëve tash e 4 muaj. E kemi qit që 4 muaj ditë e kemi bo një shaj proteste dhe i kemi blokuar që mësë morë me në lezu. Por si e pritën këtë veprem zyrtarët e kecë? Në kanë ardhë prej kecit, në kanë thonë që i kemi qu kërkesat edhe po besoj që kemi me ndërmarë t'i qka, po prap nuk kanë ndërmarë kur gjo. Televizioni ka dërguar pyetje në ketë zlidhur me këtë qështje, mirë po të njëjtit nuk janë përgjigjur. Një halë tjetër e kanë një lagjë në fush Kosovë, telashi i tyre është me rrugën, në cilën edhe pse u intervenua disa herë, kanë ngelur gropa. Derisa shoferët shqetësimin e kanë se po u dëmtohen veturat, ata që banojnë këtu po shohin rrezik edhe për këmpësorët, veçanërisht ku në për këtë segment rrugor të ngushtë kalojnë mjetet e rënda motorike. Qarkullimi është i madhë, por jo edhe i zetë. Atë në rrugën Hajrulla Zymi në fush Kosovë e vështirësojnë tej mase gropat e shumta. Automjetet që ka përcenjë këndej pari gjatë gjithë kohës përballen me probleme. Derisa rruga rregullohet e dëmtohet shpejt, e njëta gjë po ju ndodha dhe shoferve me veturat e tyre. O të merë ku po jetojmë, gjina o për këtë popull, për këtë udhësi që bravo dhe ishë. Na e pagun 40 euro taksa në vjetë, 3 herë këmë në shkjerën me animuji. 3 herë këmë në shkjerën. Rruga për në për nga bëllë, marun për ditujnë defektet kjerët. Në anën tjetër, kjo rrugë duke mos qenë mjaftueshëm e gjerë, po shkakton rrezik edhe për këmbësorët, veçanërisht kur në për të kalojnë mjetet e rënda.
teksa manevrimet e veturave për të shpëtuar gropave të rrugës Hajrulla Azymi në Fush Kosovë janë të vazhdueshme. Banorët po rrezikohen nga kamionet me peshë të rëndë që kalojnë këndej pari. Këtë e konfirmojnë edhe vetë banorët. Tëmija duhet me ecë rrugës, rruga është e prisht, nuk kanë ka ecin. Domethënë, kjo shtruhet për 5-6 muaj prishet apet, që 3 hera 4 natë rrugë mëna 2-3 vjetë. E shtrujnë 3-4 santinë dhe... Po pëngoj që sepse nuk i deno kërko shëllon dhe shajet janë, dhe këtë që zhvidojnë përmi 12 tonë, po këta vinë me shlepera, me 50 tonë edhe e prishin, me të kalu me prishin. Nga opozita komunale, fajin adresojnë të puna jo e mirë dhe për këtë kritika kam për partin që udhëheq me Fush Kosovën. Nuk ka pas kujdesi institucionale nga Komuna Fush Kosovës, konkretisht ekzekutivi. Nuk kam bërë asnjëherë planifikime për investimin e këtë pjesë, edhe ato pak investime që ndonjëherë janë dukë ka kjo anë rrugës, kanë qenë vetëm sa për syje faqe dhe asnjëherë nuk kanë qenë në brenda paramasave dhe paralogarive për investim infrastrukturor. As abdiste opozitar ka një ide edhe për mjetet të rënda që qarkullojnë në këtë rrugë. Absolutisht, ne kuptojmë fazat e ndërtimit, por komuna si institucion është obliguar që t'i ofrojë zgjidhje dhe të nxjerrë rrugë alternative për këto mjete të rënda. Sepse kjo ju pastaj ju shkakton pengesa edhe qytetarëve në qarkullim, edhe banorëve, edhe veturave, e mase edhe në qofshin ato edhe investime të vogla, atëherë dëmtohen rrugët. Lidhur me këtë problem, sqarime në pyetjet adresuara nga televizioni nuk kanë dhënë nga udhëheqësia komunale e Fush Kosovës. Ndërko një rrugë nisën të regulloj në fshatin Vërmic të Vushtris, por kompania banorve u ashkaktoj një telash tjetër. Atyre u adëmtoj kanalizimin. Ky problem po zgjat tash e 4 muaj, e atyre nuk ju lejua të ndërhyjnë as vetë. Lidhur me këtë, përgjigje nuk po japin as kompania e as komuna. Rruga e re përfundoj. Me që thalë gjatë ndërtimit të saj u shkaktuan dëme, në fshatin Vërnis të Vushtris, më saktësisht në rrugën Hysen Zeka, u dëmtuan gypat e kanalizimit. Kjo gjendje është tash e 4 muaj, e familje Zeka po i shkakton shumë probleme. Një rrugë është rrugë që 4 muaj, kanalizimi është era i vjen shumë, për fëmiju rrezik është era e ndot në shumë. I njëti thotë se disa her janë ankuar. Vimi regullojmë edhe smarë mosa. Kurse përfaqësuesi i lagjës me gjithë Zeka, fajin kryesor po ja lë kompanisë që kreu punimet. I dhe kena omo se qitë një asfaltin për rrugullue. Jo, mos e të qesëm asfaltin e rrugullujna. Edhe veç e nërë një dit, e kanë marë e kanë qitë grupën këtu, i kanë qitë të shakta edhe kanë po që është gypi shtypt. Zeka shton se kompania i premtoj se këj problem do të rrugullohet brenda një dite. Ta ku e nërë dit, ka thonë se së më mune me kry kena marë nesra. Nesit edhe kja u buqe që 3 muaj, që s'pillon një muaj që janë konë të përnu, që 3 muaj ditë o kry që ka rrugë, asë nuk e kanë qitë, nuk e kanë kry zalën krejtë me qitë anësh, edhe kanalizimin ja kanë lonë t'i nëjë këshisë, ja kanë lonë bydhën. Familia Zeka thot se patën iniciativ të regulojnë edhe vetë problemin, por nuk u lejuan, dërsa nga komuna e kompania su përgjegjen për televizionin. Për probleme infrastrukturore dhe të lashe të natyrave tjera, në krye qytet tashmë është krijuar një mekanizëm për adresimin e tyre më të lehtë. Komuna ka krijuar një platformë digjitale, ku banorët e lagjës mund t'i dërgojnë online ankesa që kanë. Deri më tani, përmes saj janë paraqitur 329 kërkesa të ndryshme. Problemet infrastrukturore në lagjën ku jeton po i adreson në këtë mënyrë. Kësisoj të gjithë qytetarët e krye qytetit, ankesat mund t'i parashtrojnë në këtë platformë digitale. Gjatë plotësimit të ankesave, fillimisht kërkohet lloji i ndërhyrjes, emri i lagjës e më pas edhe fotografia. E ky projekt po mirëpritet nga qytetarët. Pushteti lokal, në vend të zhvillume, të prosperume, demokratike, parim të pare ka llogaridhënien dhe transparencën, në raport me qytetarët, veprim shumë i mirë, shumë i qëllum. Ma mirë, normal që është ma mirë, për me jetu ma mirë, me pas jetë ma të mirë duke intervenuar në për problemet të Prishtinës. Por dikush tjetër kërkon që adresimi i ankesave të vazhdoj fizikisht. Da me thonë jo veç me në qatë njërë edhe mundësi tjera më smidhon. Qytetarët, aj që mundet, aj që din,
Ajo është shumë e mirë së ardhëm, sepse tash teknologjia po përparon. Mirë po, mosha e vjetër, nuk din me përdor ato, dhe me ja u lanë edhe mundësin edhe atyne që fizikisht mi që ankesat apo kërkesat. Kjo forme ankesave si pas qytetarve do të ketë efekt në intervenimin e shpejt të komunës. Nuk ka ko me shkun gjdo lagjë, gjdo kësimi po këtu mungesat e pomenoj infrastrukturës e këtu, shumë mirë, edhe popullit duhet më vedisu. Jo për gjithka me bot madhe, po me duhet të kur ka nevoj, me telefonu, me tregu. E si pas komunës së Prishtinës, tashmë qytetarët vetë se kanë filluar të drejtojnë ankesat e këta. Deri më tani janë paraqitur 349 kërkesa, 82 kërkesa kanë qenë për dëmtim në rrugë, trotuar, shkolla apo hapësirë tjetër publike, 104 kërkesa probleme kanalizim fekal atmosferik, 90 kërkesa probleme ujmzedhës. Ekipet e drejtorive vetë se janë duke i trajtuar kërkesat e qytetarëve dhe po reagohet më njëherë në ato kërkesa ku ka kontratë valide dhe kushte për punë. Ky projekt i komunës së Prishtinës është lansuar tash e një javë. E në krye qytet, javëve të fundit është shtritur interesimi për imunizim të fëmijëve. Në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë dhe qendrat e tjera, tashmë janë vaksinuar mbi 700 fëmijë me dozat e reja të vaksinave. Shëndeti i fëmijës është prioriteti kryesor për të. Kështu me të marë lajmin për vaksinat, Ahmet Nureddini solli fëmijën e tij për imunizim në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë. Por ndryshe nga herë tjera, janë shtuar edhe dy vaksinat të tjera. Ajo së mundjes së mushkrive si dhe kundër vjeljes. Sot ka ardhë për vaksinin, dozën tretit, edhe faleminderit shumë doktorin Ukrinë. Por jo të gjithë ishin të njoftuar për rritjen e numrit të vaksinave. Po besoj, masi është që më thamë mirë edhe për mja, ka ta din ma mirë se na, vishlit është për shëndetin e fëmijës. Mungesja informimit për vaksinat e reja nuk i ndaloi prindrit që të imunizojnë fëmijët. Shpjegom se që kanë më marrë dhe që është fut kalendari i ri, që mos me kanë të hutu, kështu që mirë është, mirë është. Me dozat e reja të vaksinave, deri më tash janë imunizuar mbi 700 fëmijë. Disa statistika tjera vinë nga klinika ginekologjisë, por cilat flasim për numrin e lindjeve që ka ndodhur në 11 muaj të këtij viti, pra pa përfshirë ditorin. Sipas tyre mbi 7253 foshnjë kanë ardhur në jetë, ndërkohë ky report po vazhdon të ballafaqohet me telashe të shumta. Shkolla e nataliteteve në Kosovë duket se nuk ka përjetuar shumë ndryshim këtë vit krahasuar me atë paraprak. Këtë e konfirmojnë statistikat në klinikën e ginekologjisë në Prishtinë, ku rezulton se numri i lindjeve nuk dallon shumë me atë nga viti i kaluar. Numri i lindjeve tashunë kam dhënat e kap deri më sot. Domethënë për këtë sapo vjen 11 muaj diçka, është 7253 lindje gjithsej. Duke marrë për bazë me numrin e lindjeve prej viteve paraprake, është në numër sillet aty njëjtë, po thuaj nuk kem fort rami ose ngritjet lindjeve. Drejtori i kësaj klinike, Andreja, i krahas këtyre statistikave ka shpalosur edhe vështirësitë me të cilat përballet në këtë repart të QKUK-s. Mungesën e kemi më të madhe se tash stafi ka fillu më vjetru, do të thonë janë moshë të shtyme, stafi infermierëve do të thonë i mesëm, edhe kemi problem se hupin funksionin e punës, do më thonë, për këto është punë e ranë, në përgjeshme, atër detyrohen me marë pushime mjekësore. Brenda pak javëve, klinika ginekologjike do të filloj të rinovohet. Tani ndrojmë temë një bilans në një fush tjetër po e bojnë opozita. Tre partit opozitare po kritikojnë politikën e jashme të vendit, duke thënë se vendit nuk i erdhi asnjë njohje gjatë mandatit të kësaj qeverie. Por ndryshe po shprehe nga pushteti, prej tyre madje po ka lëvdata për veten. Njoja e fundit Kosovës i erdhi nga Izraeli, ajo u bë në shkurtin e vitit 2021. Duke pasur parasysh mungesën e njohjeve të tjera, opozita po vlerësojnë situatën në arenën ndërkombëtare në nivel shumë të keq. Nga Partia Demokratike e Kosovës, madje thonë se diplomacia kosovare kur s'ka qenë e tillë.
Në arenën ndërkombëtare vlerësoj që kurrëherë më keq nuk kemi qenë si shtet, për shkak se nuk kemi asnjë njohje, nuk kemi asnjë antarësim në organizata ndërkombëtare. Në fakt as nuk kemi hapa të cilët janë duke u ndërmarrë që të përfundoj ajo çfarë e kemi nis. Pra konkretisht jam duke fol për antarësim në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Edhe nga AK disu ngjecje sipas tyre në politikën e jashtme. Dështim total e politikës së jashtme, nuk kemi asnjë, nuk kemi asnjë antarësim në organizata ndërkombëtare, degradim i dialogut dhe dëmtim i subjektivitetit të Kosovës në arenën ndërkombëtare, por shohim që Ministria e Punëve të Jashtme jashtë ligjshme po e paguon njërë si ofertus, Gani Jakupin 7500 euro e ka paguar për lobim. Ndërkaq, nga Lidhja Demokratike e Kosovës po akuzojnë direkt Besnik Bislimin e Donika Gërvalën sa i përket këtyre që ata i quajnë dështime. Na para disa ditëve dhe diskutuam për raportin për vendin, që janë në komision nuk i kemi diskutu, për arsye se Besnik Bislimin nuk ka gjetë kohë të vijë dhe të raportoj. Mirë po e kemi thirë si opozitë dhe ka arë në kuvend. E kemi pra që ka pas regresa sa i përket raportit për vendit, sepse për 3 vjet nuk kemi asnjë njohje, asnjë antarësim në organizata ndërkombëtare. Por këto kritika nuk po ju bëjnë përshtypje as pak pushtetit, e madje nga ta po thuhet se në këtë drejtim kanë bërë shumë më shumë se çdo qeveri. Në fakt, kritikat e opozitës për mua personalisht janë komplet të parëndësishme dhe të pabaza, sepse po flasim për një opozitë që ka pas rastin për vitet të tëra të dëshmoj sa është aftë të bëj dhe të punoj në drejtim të rritjes së subjektivitetit ndërkombëtar të Republikës Kosovës. Dhe është edhe një gjë që jo çdo sukses mund të vlerësohet me pasjen ose jo të njojave. Nisja jashtë me Donika Gërvalla është kritikuar disa herë edhe për paraqitje në organizime të ndryshme jashtë vendit. Atëherë, nderuar shikues, jemi tashmë në fund të këtij edicioni të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Për gjithçka tjetër, qëndroni të informuar në gazetën Express.com. Ju vazhdoni të na ndiqni, ndërkaq deri herën tjetër, mirëmbajtje.